Përshëndetje të dashur nxënës. Nga Lënda e Gjuhës Shqipe, në kuadër të teksteve jo letrare, sot do të vlasim për urimet dhe falëndërimet. Rezultatet e të nxënës për orë mësimore. Tregon llojet e teksteve jo letrare. Di të shkruaj urime dhe falëndërime. Fjalët këç, urime, falëndërime. Burimi, Gjuha Shqipe 6. Faqe 120 nga Albasi. Llojet e tekstit. Teksti mund të jetë letrar dhe jo letrar, veç i kemë përmendur më herët të dashur nxënës. Teksti letrar është ai tekst i cili përfshin njerëz, ngjarje, evente të imagjinuara ose reale, ndërtohet sipas një strukture artistike. Tekste letrare janë poezia, tregimi, romani, novela, drama, sigurisht dhe llojet e tyre. Teksti jo letrar duhet të përfshi njerëz, vende dhe ngjarje të vërteta. Synimi është i natyrës informuese. Tekste jo letrare janë lajmet, kuriozitetet, udhëzimet e ndryshme, biografit e autobiografit, ftesat, urimet, falëndërimet, shkrimet studimore e shkollore, eset, ligjet, udhëzimet e tjera. Urimet. Urimet janë tekste të shkurtra që shkruhen në raste të caktuara. Zakonisht, njerëzit urojnë njëri tjetrin me rastin e festave kombëtare shtetërore, festave fetare, familjare apo personale. Pra, urojnë për ditëlindje, urojnë për martesa, lindje fëmijësh apo suksese në fushat personale e profesionale. Çka duhet të shënojmë në një urim? Në secilin nga rastet përdoren formula të zakonshme, por jo patjetër, pasi të qenit kreativ i bën ato urime më të ngrohta dhe më të sinqerta. Kur nuk ka pasur email, njerëzit ja kanë uruar njëri tjetrit vitin e ri me anuresash apo kartolinash që i kanë përcjell përmes postes. Tani urimet kryesisht bëhen me kartolina elektronike në rrjete sociale, por edhe me post. Cilat janë shprehjet që mund të përdorim? Urimet mund të jenë të natyrave të ndryshme. Për shembull, ju bëft mirë, një shprehje kemi, mirë se erdhët, gëzuar vitin e ri, gëzuar ditëlindjen, urime për ditëlindjen, urime të përzemërta, udha mbar, shkofsh e arshëndosh. Besoj që edhe ju keni edhe shprehje tjera përveç këtyre që i lexova në ekran. Disa urime. I ka marrë disa urime në tekstin e Gjuhës Shqipe nga Albasi. E shtrejnëta motra ime arta, u knaqa pa mas që dole shkëllqyëshëm në provime, të uroj të kalosh sa ma bukur fundjave në Rom me shoqërinë tënde, me zipres të takohemi, të përqafoj fort, andi. Një urim tjetër, të dashura mësuese, ju urojmë nga zemra, gëzuar festat e 7-8 marsit. Urim tjetër, e dashur Ana, gëzuar ditëlindjen, dëshira të realizuara e suksese në mësime, kalosh bukur sot, shoqja jote që të do shumë, Blerta. Pra ishin disa nga urimet të marrura nga teksti i Gjuhës Shqipe. Falëndërimet. Falëndërimet janë fjalët që përdoren për të shprehur mirënjohjen dikujt për një të mirë që na ka bërë ose për urimet që na ka dërguar.
ju shpreh falënderimet e mia. Falënderimet janë pjesë e zakonshme sjelljes së mirë dhe shprehjes së mirënjohjes. Ne i falemi apo i nënshtrohemi nderit që na e bën dikush, prandaj edhe i themi faleminderit. Përveç se në këtë mënyrë ne bëjmë falënderime të ndryshme duke ndjekur formula të caktuara. Ja disa shprehje që përdorum për falënderime. Prania juaj e zbukuron dhe e bën më gazmore dasmën tonë, apo e bën më gazmore festën tonë. Të falënderoj nga zemra. Të falënderoj për ndihmën. Për mua është kënaqësi e madhe. Jam shumë i gëzuar. Ju shpreh falënderimet e mia. Ka marrë nga teksti gjuhës Shqipe i klasës së 7 këtë falënderim. I dashur Andi, të falënderoj për ftesën që më dërgove. Për mua është kënaqësi e veçantë të marrë pjesë në ditëlindjen tënde. Do të vi pa tjetër dhe po po të ndonjë nevoj për mua, më thuaj se do të gëzohem. Të fala babajt dhe nënës. Dritën përshëndeten nga onë, të përqafoj flamuri. Të dashur nxënës, keni një detyrë shtëpie. Ju do të shkoni në një dasmë. Si do të uroni me këtë rast? Pra, si do të uroni me këtë rast? Pra, të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore, urimet dhe falënderimet, dhe shpresojmë që do të keni sa më shumë në jetën tuaj urime dhe falënderime në mesin e familjes dhe shoqërisë suaj. Miru pafshim e suksese!